Nga kuzhina nerit, sot kam vendosur me ndo me juve një recetë natyrore, të shumë kërkuar po ashtu nga motrat, sidomos për fëmijët. Kjo recetë po ashtu është për të rriturit, por sidomos për fëmijët e vegjël ose bebat që janë të nxënur në gjyks, pra për largimin e kelbozës, sepse ata nuk munden me largu me ukull, pra nuk kanë edhe atë shfuqi. Kështu që një recetë natyrore që kam vendosur me ndo me juve. Krejt që kanë nevojitën janë tre përvers natyral edhe me vonë pra një gazet. Gazet, qëfar dani, sikur se kjo reklama që vinë të gazet, ose gazet që e blini në për kioska. Krejt që kanë nevojitën pra janë tre përvers, një lukë të gjelës me mjolt, mjolt natyrale pra, një lukë të gjelës me mil, normal mil gruri, si dhe një lukë të gjelës me vaj oliri. Këta janë përverset që na nevojitën për përgatitjen e recetës për largimin e kelbozës, sikur se tek bebat, tek fëmijët, pra edhe tek të rriturit. Bismillah, fillojna përgatitjen. E merrni tashti një lukë të gjelës me mill, një lukë të gjelës me vaj ulliri. Nëse nuk ju qëllon vaj ulliri në shtëpi, mundeni me zavencu edhe me vaj kokosi. I përzina të tre përbërësit së bashku. I kemi përzi edhe tre përbërësit edhe receta duket kështu. E merrni tashti nga kjo përbërje që kemi përgatit, pra për një herë, e vënoni dorëzat në dorë edhe ja lyni krejt gjyksin me këtë përgatitje që kemi përgatit, pra me një lukë të gjelës mill, një lukë të gjelës me vaj ulliri, edhe një lukë të gjelës me mjolt, edhe ja shpërndoni në gjitha omët e gjoksit. Si kurse bebave, ashtu edhe fëmijëve, po ashtu edhe tek të rriturit. Mbas i shpërndoni këtë mos, pra në krejt gjyksin, e merrni gazetën. Jo me qenë gazeta ashtu të lëmojta, si me thonë, por gazeta kështu si kanë qenë gjithmonë, pra në kiosk mi ble. E me një gazetën, si kur kjo shembul, edhe ja qëtë një krejt për mi gjoks. Ja vesh një një majic ose pijama, edhe në plomje gjdo natë, pra ja lyni gjoksin kështu me këtë mos që përgadit një këtë mos për një herë, pra gjdo natë ja përgadit një të freskt. Edhe leni deri në mëngjes ashtu me gazetë. Efektin e shifni vetë se sa shpejt lirohet, pra sidomos bebat lirohen nga kelboza, edhe shumë është një recetë efektive me vetëm tre përvers natyral. Po ashtu edhe tek të rriturit edhe fëmijët e njëjta, sikurse thash edhe për bebat. Juve ju përshëndes përzemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mia. Faleminderit për komentet të bukura, faleminderit për përkrahin që ma bëni. Deri në recetën e radhës. Ka kuzhina, neri t'ju them, miru poshim.